Zgjedhja e qeverisë së Kosovës e filluar pak çaste më parë ka nisur me një minut heshtje për pjesëtarin e policisë Afrim Bunjakun, i cili u vran nga grupi terrorist serb të dielën në banjën të Veçanit. Kërkesën për një minut heshtje ka bërë vetë kryeminist Albin Kurti, ndërkohë ekzekutivi në këtë mbledhje mori vendim që familjes së rreshterit t'i ndahen 50.000 euro. Në aksionin policor të organizuar nga grupi terrorist u vra pra polici Afrim Bunjakun.